Orlandin. En favor. Oh, he's right. Ay, ya me pasó. Sí, ay, mi. Sí, perdón. Bueno, bueno. Beso me am Nelson que escon se jo. Sí, galón. Mir, be. Baba sí, ha. Mir, mir. Şeker, şeker. Celali. Celali me pun. Çto pun, şve. Baş mir, baş mir. Potiska. Ai tu mult. Pa, mă. Dede. Şehir maşumunu tutat şu sri me punte mia. Çto. Pa, ka te për shtëpi pa ka. Ani, ani, ani. Ani. Vesh me të mirë i shoh. Avla, ha mujte me ma gjithë shpije. Veç ty shkat kujtojt mas pak ti martë anë. Gjelali, ka pak del na përshere dhe i kujtojt martë, ti për ditja aty edhe një herë së të kujtu martë me pa? Ka dalë e gruje është tine pishma njeri pse gardën, ka dalë bak... Ja dhe ndër mire ka motra. Edhe mu kitë obligirin mi kanion, ku të shkej për para? Pa, hajna i ba një di kafe të pi me mikin se... Edhe ashtë ashtë të vajtë i pikur se këm pa. Sajt, për shkojnë a ki nuk qëllon shpe. Dhëndër. Deshte për një pun, pas deshte motrat mareve se mërzitët e ngrata. Baba më që një 800 marka borç, se kina kogja punë ngusht. E Gjellali kishtë gjithë do dhem, e aja ti ishkën përdore këto punë, edhe të punë në diçka, mos t'jemi pa heqë. Po, be mik, me njerë hiqë të problem, veç punë një, veç isha Allah mirë ju shofëmi. Edhe i në valla, e të sagajnë në vaka, hiqë të problem. A i ki për punë? Për zorë, këtu në ki mua. Ndëndër, veç kështë mësë pare veç motëra, ingratë, mërzitët, izën. Hajdi s'ka izën, për nga, më si ashtu, hes të pritëm të zëtë druga jonë këtu, atë t'i bi partë. Etë, mësë të qëtë. Etë, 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 etë. Gojnës, unë e vloj e kam, më vjen pak zërë edhe i nati me thamë, po rruju më slithë shumë punë me ta, se baba dhe Gjelali shumë zërë valla janë me ta. A u lodha, Gjelal? U lodha për tu. Vile, me njani të shkue. He, mërë du, kolla e ki me fulti. Një pun me majt, a zor, e jo dy. E në qështë një në t'i dal. Më falve, Gjelal, po, iskëna për pëllevan e rujnë, ja. Go me du, sa t'a ka vlavin gjall, një kime s'gjë do një mungu. Po t'i du, kështë pun të tua edhe dërtit e tua. A në Gjeral, veç, o gjak juve timi dhe trupën për qëtë, hajde se shkova. Ah, kreti dibre, po si jam njëre që jam vlavin. Dhe pëse kreti din se qarë bollohu kështë. Ha! A erda, a son se pun? La poveta. Sot është dita jonë është, s'ka ku shkonë mu. Pritë se kam edhe një alti, ma kalip një një moti. Mos përdo me e marër. Ka ti alti, ti s'ki pas marët alti, ja, si sene. Buri ku li vdohet me alti, o, qenef. O, pare e kane pas një gjekë këti, po, nejse. Mohamedin,
dimi morë dhe i kam gjep para mas. Me bo edhe sot me bo me upë. Ti mo, që këtë iskë. Se në shep as në rrugë, as kërkon iqë. A dhe më qalovët veç aji i gazi babës që po është qatë i se. Për tjertë, shënosh? Unë e bëjmë plan që atë serovalien tje që aty. Si tjetë atë e fitoj garante fitoj. A thu, a? A pa, shkojna? Ec. Ec për para më vëtë. Ashtë orë ti më pakë. Më pakë më shumë. Shka të bje? Më pakë më shumë? Shka qëta, shka të bje? E prej me? Alo. Shka ka me ra, gurin krije. A ka më shumë? Qëta, shka të bje? E prej me qëka? Ale, para e prej me. Shka me ra, gurin krije nga me tro. Hajde, hajde. Hajde, shtyshe. Hajde. Opa. Hajde. Alo. Del. Tërë para dy mas. Uvë, fitoj di shka? Fitoj. Që e bas t'i hup? Fitoj. Prave se më dorë të e me mu lidhë. Ho, e disha se mirë me këse pun kebe. Pa i kalëzu bacët nur, ti be lofësha. Kale me më ti, e? Fitoj. E prej me qëja, hajde gjujt, hajde gjujt. Shka kime gjujt qëja, opa. Hajde. A kolloj, alo? Jo, alo. A kolloj, hehe, që si papoka. O, Bacinur! Bacinur! O, dul, hajde dul, hajde. Se kesh tu pi qaj? Se ti s'ki qere qajt. Ah, dhullë. Vala me Bacinur, bëz njërës të rafsh i shikan. Po, shikjer be, se mës më kon rafsh. Mi darën e mirë, gjem t'i kam rukët hajrit. A di be, Bacinur, se i s'ka ljum kock. Kock? Shfar ljoja është kock, bre? Kumar është aja. Aj. Bilin i dit e posh, edhe me alti ndorë, shit ka alti. Ama ku e ka marrë nuk e di. Dolla. Po, hajde Lander, hajde. Mirë, mirë, si ka të tonë? Mirë, pas një boqë, pas një dalë. Si e babës. Mirë, si ti vjerë rikë. Mirë, fini babës që unë edhe pak. Do, po vi. Dolla. Unë e di se pak djali nuk e kam bashkë në rrugë drejtë. Ama, djeri që tu se kom prit, ka dzoj drejtë. Po faliminer për ti e vëshishka, këtu pare i ma mës mësër. Hajtë! Hajtë, bat! Hajtë! Tu jam. O, hajde bac. Qish bajte bac? As ven marra, edhe shpia ke njës me prejka. Tuve! Zotit marofta. Ore vlo, a ka majnati se me t'pa dulla, ku ju pare ti, edhe qka pan ti? Edhe leqa, edhe e di se e ku e shet ati jen ti. Ma mirë t'u shep i ka të unit, se ne more ftyre në mu, edhe babës ne more ftyre. A dulla pas ka fol, a? Tam. A dhe të shpia, se ka dhe motra me nisin. Lebe, unë iqë nuk vi. Se më kini morë për para, a si i dretoj unë e punti një. E zilar hinë mrejna edhe këshin zërën pistate. Se u bomo, edhe unë jam pishman, po
Shkun, ka e belan, shka të bëj? Pa këtu kanë? O, po. Shka firma qatë duhen, veç muzika ato që me mujje këtu. Pesh zemat deri jashtë, unë e di qka me ma sani. Anja, ma para mu më si ban kur gjo, edhe se mare me na pa me kush. A be es ti qit ma jashtë, ma se unë e di qka me ma ta. Abdullah! O, Dullu! Abi Mehmet'in, që da? O, Dullu, po etve se veç ti i sos do pun, e se mdu është pak. Pale, më sëm lipni se s'ka mes për vejti. Ajde me Dullu, ajde, kam një klysh, e di që i ki me rak ti. Sa e jap ti tërkujt, ma mirë ty ta jap. Veç ta mërë plisin. Hadi dolu, hadi. Hadi dolu. Hadi. Aga! Çe dula? O... Abdulla. A ti e çe qim kështë kalte baba, ha? O, aga. Abe, ndihme të bëbëdhët se... njëri miraj. Edhes... Se meriton me t'ja vesh këto. A po, a? Kjo, vesh pak shish. O, ma, aga! Ma, aga! E ke smu baba. E ke vomu ndi ketë gjelalin. Hajnë të ma kish hatrin pak, ngoj e nisim diçka të mëson. Ama nëse mgon, nëse së mgon, nuk je edhe i vogël, a gjamis je. A dhe ndër, a ka ku me bo pare për minjera? O mik, edhe bafshe nëse se punan, s'ta ban bereqetin. Po unë po t'jap një 3.000 marka, dil pikatunit, shkon gurbet, nuk jeti për këtu. T'ja dhe 100 vjetë zoti me dhonimër, si jeti për katun. Po largoje për këtu. Ti mundesh me gjetë vetin vetëm jashtë. Sa ma shumë qire këtu, vetëm të lashe ju bjën shpi. Mere qantën, dil jashtë. Veç me menë. Kudo që shkon me mendë. Sa gjendështë edhe marandel. A dje se ki as gjelanin, as bavën. Po se ki as dhondrin e nisin. Valaj, ma te ku menu që këtu s'ka hajrë. Në shumë falimin dhe për ti, o dhondër. Veç, mos ma kërkon zo. As kërës du me marrë dhe shketë punë. Hajde meri parët në kësham. Bile edhe nesër, me njëherë. Largoj për katunit. O, bacinu dhe. Hadull. Në që tash, kam jetë në më kaldu se ve kam gjallin që dy që së më ka arë. Po, leve së farë gjallin. Si ve bac, unë të këmë respektu, të këmë deru. Gjera këto vjeti ke bo, i kështë kaldu i iskës, se që ka të këmë kaldu unë e tije. Dolla. Më shabot, më ledhe e gojnë shabot. Unë e asë që e këmë përmeni unë në tanë.
A, bă, bă, mare t'ko fem, vje dhe t'i ki. Ti mu pëm ka dhënë mare, pis, hopu bre, më shof t'u pari, hopu, hop, qenë biri qenit. Hej, dunjo e dunjo, gjeli vet ban haramlëk, une haqë tek. Po lejve vënë t'bën copa,